Përshëndetje. Detyra e radhës. Të llogaritet pH të tërësirës e cila në 1 decimetër kub përmban 100 mg hidroksid të natriumit. 100 mg është e barabartë me 0,1 gram, pra kemi bërë një shëndrim. Tani duhet të llogarisim se sa do të jetë përqëndrimi i hidroksidit të natriumit nëse tresim pra një 100 mg ose 0,1 gram hidroksid të natriumit në 1 decimetër kub. Pas futjes së vlerave numerike, do të shohim se nëse në 1 decimetër kub tresim 0,1 gram ose 100 mg hidroksid të natriumit, përqëndrimi i tërësirës do të jetë 0,0025 mol për decimetër kub, që ky përqëndrim është i barabartë me përqëndrimin e ionave hidroksile, për arsye se hidroksidi i natriumit është bazë e fortë dhe është përbashkohet plotësisht në ione natrium dhe ione hidroksile, ione nga të cilat rrjedh edhe baziciteti i tërësirës. Pra, po ilustrojmë kështu edhe një herë, se nëse në këtë enë normale kemi preshuar paraprakisht 100 mg hidroksid të natriumit dhe kemi vendosur këtu dhe kemi holluar tërësirën, gjithsesi kemi shtuar ujë deri te shenja, pra kjo tërësirë tani do të ketë përqëndrim 0,0025 mol për decimetër kub. Ne e dim se pOH është e barabartë me minus logaritmin e përqëndrimeve të ioneve hidroksile dhe tani pas futjes së vlerës numerike të llogaritur këtu, do të shohim se pOH është e barabartë me 2/6. Ne nga produksioni i ujit e dim se pH është e barabartë me 14 minus pOH dhe pas futjes së kësaj vlerës gjetur do të shohim se pH-ja e tërësirës është 11/4. Pra, pH-ja është bazike edhe përkundër kësaj se hidroksidi i natriumit ka një përqëndrim jashtëzakonisht të vogël. Shihemi në detyrën tonë të radhës, deri atëherë mirëmbëjtje.